Një lajm absolutisht i rëndësishëm ka ardhur nga Bërthej Atlantikut. Aleksandër Vulin, drejtori i BIA-s, është futur në listën e sankcioneve të Shteteve Bashkuara të Amerikës. Përveç drejtorit të shërbimit sekret në listën e zezë të SBA-s, janë dhe disa serb të tjerë lidhur me politikën e krimit në Serbi. Zyra për kontrollin e asetëve të huaja në Departamentin Amerikan të Thesarit ka njoftuar sot se ka përfshirë në listën e zezë Vulin, njeriu që dikur e udhëhiqte dhe Ministrinë e Mbrojtjes së Serbisë. Në njoftimin e tyre, Departamenti i Thesarit thekson se arsyeja e shpalljes non grata të Vulin qëndron në faktin se Vulin është angazhuar në marrëveshje korruptive, që shtynin përpara agjendat e veta politike apo interesat personale, në kurriz të paqes dhe stabilitetit në Ballkanin Perëndimor.